përshëndetjen zënës të dashur, uroj të jeni mirë, po takoheni sërish me mua mësuesën Mrika Klokoqe për të zhvilluar njësinë e re në lëndën e matematikës. Njësia mësimore mban titullin Numrat në fuqi, fuqia e numrit. Hap librin faqe 92. Shohim detyrën e parë. Detyra e parë thotë kështu. Pra, i shkruajmë në këtë formë. 5 herë 5. Pra, e shruajmë 5 në katror dhe lexohet pra 5 në katror ose 5 në fuqinë e dytë. Do i shohim edhe të tjerët. Kemi 7 herë 7 herë 7. Pra, i kemi 3 shtoqe. Dhe e shkruajmë 7 në kub dhe lexohet pra 7 në kub dhe në fuqinë e tretë. Pra, varësisht prej numrave që i kemi, ne do e shënojmë edhe numrin në fuqi. Në këtë rast, 3 shtoqe, 7 në të tretën, apo 7 në fuqinë e tretë. I kemi edhe 2 shembuj të tjerë, 8 herë 8 herë 8 herë 8, pra e shohëm, kemi 4 teqe dhe e shënojmë 8 në të katërtën dhe e lexojmë 8 në të katërtën ose 8 në fuqinë e katërt. Shembulli i fundit, pra e kemi 5 23 dhe e shënojmë 23 në të pestën dhe e lexojmë pra 23 në të pestën ose 23 në fuqinë e pestë. Shprehjet e formës 5 në të dytën, 7 në të tretën, 8 në të katërtën, 23 në të pestën e të tjera i quajmë fuqi. Vazhdojmë njëritë të tjera. Në rastin e përgjithshëm, nëse A është cili do numër natyral, dhe të shënojmë. Pra, A herë A është A në katror, apo A në fuqinë e dytë. A herë A herë A është A në kub, apo A në fuqinë e tretë. Dhe kështu me radhë. Çfar duhet të dini? Pra, në rast se kemi N është eksponent, A-ja është baza e fuqisë dhe krejt kjo është fuqia e numrit. Do të keni mundësinë të shihni edhe detyrat e tjera në fletoren e punës. Pra, çfarë duhet të dini tjetër, është edhe format të tjera të cilat i përdorin, pra formën e zgjeruar, eksponencialen dhe standardën. Pra, se cilja fuqi mund të shkruhet në formë të zgjeruar apo të zbërthyer, si në këtë rastin 4 herë 4 herë 4. Dhe në formën standarde, shihni pra numrin 64 është forma standarde. Ndërsa për të ilustruar këtë, po e përdorim pra shembullin më poshtë. Gjithmonë kur të shihni formën e zgjeruar apo formën e zbërthyer, sikur 4 herë 4 herë 4, gjithmonë duhet të dini që është formë e zgjeruar. Ndërsa kur e shihni numrin në fuqi, është forma eksponenciale. Dhe kur e kemi formën standarde është numri 64, si në shembullin e dhënë. Vazhdojmë. Ti shkruajmë si fuqi prodhimat. Pra, si kur shembullit më lartë, ne do i shkruajmë këta numra në fuqi. 5 herë 5, herë 5, herë 5. Pra, i kemi 4 peshe dhe shënojmë 5 në të katërtën apo 5 në fuqinë e katërt. Do i shohim shembuj të tjerë. 10 herë 10 herë 10. Sa 10 që i kemi? Hajde ta dëgjoj. Pra janë 3 10 dhe shënojmë 10 në fuqinë e tretë, apo 10 në kub. Do vazhdojmë me shembullin tjetër. I shohim sa 25 që i kemi. 25 herë 25 herë 25 herë 25. Qenë kam pra 4 25 dhe shënojmë 25 në të katërtën, apo si që thamë edhe më lartë, 25 në fuqinë e katërt. Po besoj që ju tashmë i keni shkruar këto, dhe mund të vazhdoj me detyrën e tretë. Shohim detyrën e tretë? E po këtu do të shkrojmë në formë të zgjeruar, si kur shambullin që e dha më lartë pra. Si ti shënojmë pra numrat në fuqi, në mënyrë të zgjeruar.
do kemi shambullin për bol, 9 në të tretën, apo në fuqin e tret, e shini e ka dhenë në form të zgjeruar, dhe ne këta shambuj do i zgjerojmë po ashtu. 5 në fuqin e tret, si do e shënojmë? Do e shënojmë 5 herë 5 herë 5, dhe gjitha këto do na japim pra formën standarde 125. Do vazhdojmë edhe me shambuj të tjerë, 2 në të 5-ën, ne do i vendosim 5 dysha dhe do e japim pra formën standarde në fund që është 32. I kemi 16 në 4-or apo 16 në fuqin e 2, i kemi 2 16-qa dhe formën standarde e cila na jep 256. Po besoj që tashme ju keni arritur të shënoni gjitha këto, pra numrat në fuqi t'i këtheni në form të zgjeruar, dhe të shkruani edhe formën standarde. Vazhdojmë. Detyra e katërt. Ti shkruajmë si fuqi me bazë 10 këta numra. Çfarë duhet të dini? Nëse bazën e kemi 10, dhe na duhet një bazë tjetër 10, e këtyre numrave ne duhet të shënojmë 10 në fuqin e parë. Pra 10 në fuqin e parë na jep numrin 10. Gjithmonë do e përdorim numrin 10 dhe fuqin do e ndryshojmë për të dhënë numrin të cilin na ka përcaktuar detyra, në këtë rast numrin 1000. Pra 10 në fuqin e 3 na jep numrin 1000. Po 100, cili do të jetë ai numër? 10 në të satën, 10 në 4-or apo 10 në fuqin e 2. Po 10 mishin, cila do të na jep? Pra 10 në fuqin e 4-t. 4 dhjeqa bëjnë 10.000. Kur të ezgjeroni në mënyrë të zgjeruar dhe në form standarde, ju do e shjeni se gjitha këta numra në fuqi i jepin këto numra të cilat janë të dhënë. Detyra 5. Detyra 5 kërkohet të punohet në fletore, por ne do e zgjedhim këto. Dhe ju më pas do e plotësoni edhe librin. Të shkruajmë si fuqi me bazë 2 këta numra, pra është si kur shambulli më lartë, vetëm se baza është 2. Këtë rast, për të fituar 4, pra formën standarde, ne duhet të gjejmë se cili është ai numër në fuqi me bazë 2. Kemi 2 në fuqin e 2, apo 2 në 4-or. Na jep numrin 4, apo formën standarde 4. Po te numri 8, si me ndoni? Pra është 2 në fuqin e 3, na jep numrin 8. Po te numri 16, qëfar me ndoni? Cili është ai numër? Është 2 në fuqin e 4. Po te 32-she? Hajde ta gjejmë së bashku. Po pra, është 2 në fuqin e 5. Dhe na ka mbetur edhe një. 64-she, forma standarde. Do e gjejmë së bashku. Pra, 2 në fuqin e 6. Dhe na jep pra forma standarde 64. Po besoj që ju tashmë i dini dhe jeni në gjendje t'i punoni këto detyra pa pasur ndonjë problem. Çfarë duhet tjetër të dini? Pa tjetër, është vlerat e fuqive. 7 në fuqin e parë, 9 në fuqin e parë, 10 në fuqin e parë dhe 25 në fuqin e parë janë. Pra, 7 në fuqin e parë, na jep 7. 9 në fuqin e parë, na jep 9. 10 në fuqin e parë, na jep 10. Dhe 25 në fuqin e parë, na jep 25. Pra vlera e fuqis me eksponentin ne është e barabart me bazën e fuqis, si në këtë rast. A në fuqin e parë është e barabart me A. Pra mos e harroni, vlerën e fuqis, pra, kure ka eksponentin ne është e barabart me bazën e fuqis. Varsisht çfarë baze e ka ajo fuqi, si në këtë rastin që e kemi më lartë. Kemi detyrën e 8. Çfarë duhet të dini tjetër për vlerat e fuqive,
është sikur në këtë rast. Për shembull, nëse e ki 5 në fuqinë 0, është e barabart me 1. Nëse e ki 8 në fuqinë 0, është e barabart me 1 përsëri. Pra, vlera fuqisë me eksponentin 0 është e barabart me 1. Pra, mos e harroni çdo numër i cili pra është në fuqinë 0, është i barabart me 1. Sikur A në fuqinë 0 është e barabart me 1. Varësisht se cili numër natyral mund të jetë A-ja në këtë rast. Dhe, për detyr, po besoj që ju tashmë jeni të gatshëm t'i punoni të gjitha këto detyra që u kam mbetur në fletore, pra në mënyrë të pavarur, dhe ato detyra janë. Detyra 9, 10, 11 dhe 12 në faqen 93. Pra t'i punoni në fletore dhe më pas ato rezultate t'i vendosni në librin tuaj. Zënës të dashur, faleminderit për vëmendjen tuaj. Miru pafshem!